Të dashur dëgjues të Radio Marisë Kosovës, qof lëvduar Jezu Krishti. Si çdo mbrëmje do lutim edhe sonte mbrëmësorën. Sot është shtunë, java 25 gjatë vitit liturgjik, psalmet i marrim nga java 2 e psalterit. O hymë e janë ndim. O Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë jetës. Amen. Aleluja. Himni. O Zot, burimi të gjitha sendeve, që në çdo gjë të kryer hapësirë në mbar tokës, me të mira e dhuntim bushe. Kur krijove rruzullimin, thuhet se në fund more pushim, duke u dhën punve që ne me qejf të ngriheshim. Bëj tash vdekatarët të qajnë fajet e jetës, të qëndrojnë në vyrtyte e me mbarësi të shpërblehen. Që kur të nisë frika e madhe e gjykatësit të të mërshëm, të gjithë me radhë të gëzohemi, mbushur me dhunti paqeje. Na je po atë më shirë ploti, dhe o bjerë baras me atin, me shpirtin gushlimtar, që sundonë të gjithë shekujt. Amen. Antifona par, fjala jote është dritës për këmbët e mija, o Zot, dritë për udhët e mija, aleluja. Psalmi 119, reshtat 105 deri 112. Premtimi për mbajtjen e ligjit të Zotit. Fjala jote është dritës për këmbët e mija, dritë për udhët e mija. U përbetova dhe do ta mbaj fjalën, do t'i ruaj gjyqjet e drejtësisë sate. Jam për së tepërmi i përvuajtur, o Zot, ma për të ri jetën si pas premtimit tënd. Pranoj, o Zot, dhuratat e gojës sime dhe mi mëso gjyqjet e tua. Jeta ime është gjithmonë në rrezik, por nuk e harroj ligjin tënd. Të mbrapshtët vun leqe kundër meje, por nuk ju shmanga porosive të tua. Dëshmit e tua janë trashëgimi im i përhershëm, janë knatësia shpirtit im, e përull zemrën time që ti kryej urdhrimet e tua për herë e deri në fund. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë jetës. Amen. Fjala jote është dritës për këmbët e mija, o Zot, dritë për udhët e mija. Aleluja. Antifona 2. Para fytyrës sate, o Zot, është gëzim i pakufi. Aleluja. Psalmi 16, reshtat 1 deri 11. Zoti pjesa trashëgimit tim. Më ruaj, jo hy, sepse të kam rënë dorë. I thash Zotit, ti je Zoti im, tjetër të mirë nuk kam veç teje. Për shejtrit që janë për mbi tokë njerëz bujar, po përvëlohem krejtësisht prej dëshirës. I shumojnë të zezat e veta, ata që shkojnë pas zotave të huaj. Unë nuk do t'u flijoj fli njomi e gjakrash, buzët të mija nuk do t'u apërmendin emrat. Zoti është pjesa e trashëgimit tim dhe gota, në dorën tënde është fati im, shorti më ra në më të mirën tokë, pjesa e trashëgimit tim tezve më pëlqen. E bekoj Zotin që më dha kuptim, edhe natën veshkët e mija më mësojnë. Zotin e kam gjithmonë parasysh, më rrinë të djathtë nuk kam se si të rëzohem. Prandaj, galdon zemra ime, gëzon shpirti im, mbar trupi im, pushon në qetësi. S'do të ma lësh shpirtin në nëntok, as s'do të lejosh që shej ty të kalbet në dhe. Ti do të ma tregosh udhën e jetës, gëzimin e plot para fytyrës sate, kënaqen e amshueshme në të djathtën tënde. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë jetës. Amen. Para fytyrës sate, o Zot, është gëzimi i pakufi. Aleluja. Antifona 3. Qielli e toka le të përkulen para emrit të Krishtit Zot. Aleluja. Kënga nga letra Filipianëve, kapitulli 2, reshtat 6 dhe 11.
Krishti shërbëtori hyjit. Krishti Jezus, edhe pse me natyrë hyj, barazin e vetë më të nuk e shmoj si një visar që smundet pa të. Por i amohoj vetë vetës, e mori natyrën e shërbëtorit dhe u bëj ngjashëm me njerëz. Dhe për ka pamja jashtme, duke i vetëm njeri. E përuli vetë vetën, duke u bërë i dëgjueshëm deri në vdekje. Mu deri në vdekje në kryq. Prandaj edhe hyj e lartësoj tezve, dhe i dha emrin që është mbi çdo emër. Që në emër të Jezusit të përkullet çdo gjuhë, i atyre që janë në qiell, në tokë e në nën tokë. Dhe çdo gjuhë të dëshmoj, Jezu Krishti është Zot, në nder të hyjit atë. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Qielli e toka le të përkulen para emrit të Krishtit Zot. Aleluja. Leximi i shkurtër marr nga letra drejtuar Kolosianëve, kapitulli i parë, rreshta 2b deri 6. Hyji aty ynë, ju dhënë hir e paqe. E falenderojmë hyjin, atin e Zotit ton Jezu Krishtit, dhe lutemi vazhdimisht për ju, sepse morët vesh për fen tuaj në Jezu Krishtin dhe për dashurinë që keni ndaj të gjithë shenjtërve, për arsye të shpresës që ruhet për ju në qiell. Për të keni dëgjuar në sajet e fjalës së vërtetës, ungjillit, që arriti te ju dhe po jep fryt e po zhvillohet, si në mbar botën, ashtu edhe ndër ju, qysh prej ditës kur dëgjuat dhe njohët hirin e hyjit me anë të së vërtetës. Përgjigje e shkurtër. Që nga lindja diellit gjerë në përëndim, lavdërojni emrin e Zotit. Që nga lindja diellit gjerë në përëndim, lavdërojeni emrin e Zotit. Lavdia ti e madhe i te kalon qejt. Lavdërojeni emrin e Zotit. Lavdia ti të birit e shpirtit shejt. Që nga lindja diellit gjerë në përëndim, lavdërojeni emrin e Zotit. Kënga ungjillore Magnificat, antifona. Nëse nuk e dëgjojnë Mojsiun e profetët, nuk do të mbushet mendja dhe nëse ndokush ngjallet prej të vdekurish. Kënga Virgjës së Lumës sipas Lukës ungjilltar, kapitulli i parë, rreshtat 46-55, lartësimi i shpirtit në Zotin. Shpirti im e madhëron Zotin. Shpirti im me harej brohorit hyjit shëlbuesit tim. Sepse shikoj me pëlqim mbi shërbëtorin e vetë të përvuajt. Qese që tani të gjitha breznit do të më quajnë të lumtur. Sepse punë të më dha bëri për mua hyji i gjithë pushtetshëm. I shenjtë është emri i ti. Mëshira ti brezni me brezni. Për ata që e druajnë. E tregoj fuqinë e krahut të vetë. I hodhi poshtë qëllimet e krenarve. I rëzoj princat prej froneve të tyre. E i lartësoj të përvuajturit. Me të mira i mbushi ata që s'kishin që të hanë. E të pasurit i nisi duar that. I ndihmoi Izraelit shërbëtorit të vet. Duke sjell në mend mëshirën. Si u pati premtuar etërve tan. Në të mirën e Abrahamit e të pasardhësve të tij në amshim. Lavdiati të birit e shpirtit shejt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë jetës. Amen. Nëse nuk e dëgjojnë Mojsiun e profetët, nuk do të mbushet mendja, edhe nëse ndokush ngjallet prej të vdekurish. Lutjet e besimtarve. Hyj është ndihma dhe mburoja popullit, të cilin e zgjodhi për trashëgimin e vet, që të jetë i shejt. T'ja shprehim falënderimin ton duke përkujtuar mirësinë e tij dhe t'i brohorasim. Në ty, o Zot, shpresojmë. O atë zemër but, të lutemi për papën ton Franceskun dhe për i peshvin ton Dodën. Mbroj dhe shëntroj me fuqinë tënde. Në ty, o Zot, shpresojmë.
le të ndjejnë të sëmurët se janë të bashkuar me Krishtin që vuan dhe të jenë për herë pjesëtar të ngushëllimit të ti. Në ty, o Zot, shpresojmë. Me mirësinë tënde, shikoj ata që s'kan kul mbi kokë, le ta gjejnë banesën e përshtatshme. Në ty, o Zot, shpresojmë. Dënjohu t'i japesh dhe t'i ruash frytet e tokës, të gjitha ta kenë bukën e përditshme. Në ty, o Zot, shpresojmë. Liroje popullin ton prej çdo të keqeje, të jetoj në paqe dhe në begati. Në ty, o Zot, shpresojmë. O Zot, pranoj të vdekurit me mirësinë tënde, udhëheqi ata në banesat e amshuara. Në ty, o Zot, shpresojmë. Aty ynë që e në qiell, u shenjtroft e mryt, artë mbretëria jote u bëft vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të lutemi, o hyti që më së forti e tregon gjithë pushtetësinë tënde, me falje me mëshirë, na ndiko hirin tënë vazhdimisht që të ecim ka të mirat e premtuara, dhe të bëhemi pjesëtar në lumturinë e mëshuar. Në për Zotin tonë Jezu Krishtin, birin tënë që më ty jeton e mbretron në bashkim e shpirtin shejt hy, për të gjithë shekujt e shekujve. Amen. Ta bekojmë Zotin. Falenderojmë hyjin. Të dashur të gjuhës të Radio Marisë e Kosovës, kishit mundësin të lusim se bashku mbrëmësoren me mua Lindën dhe Norën. Në vazhdim juftoj të shoqëroni me programet e tjera të Radio Marisë e Kosovës, një zëj krishter në shtëpin tënde. Qof levduar Jezu Krishti. Gjithmonë e jetës.